Veliaj dhe Bashkia Tiranë kanë pranuar shkeljen e ligjit kur kanë pohuar për zërin e Amerikës se shkëlqim fusha. Pronari dhe administratori fusha SHPK ka paguar hotelin 908 euro nata për nën kryetarin Mazniku. Justifikimi ishte se kështu nuk po harxhonin parat e taksa paguzve të Tiranës. Por, në fakt, parat e fusha SHPK e kanë originën tek parat e qytetarve dhe taksa paguzve të Tiranës. Janë të taksa paguzve miliona që oligarku fusha merë nga taksat e tyre. Aj shumë ka marë sa janë ban qepi të përbaloj dhe shpenzime luksi për zyrtarët e velijat. I ka marë nga parat e qytetarëve Tiranës, sepse ata e mbushin arkën e buxhetit të bashkisë, me faturat e rritura të ujit, me tatimet, me taksat e reja që janë shtuar çdo vit nën administrimin e Erjon Veliaj. Parat e banorëve Tiranës shkojnë në buxhetin e bashkisë dhe nga aty i merë fusha SHPK. I merë pagar, i merë me ofertën më të lartë, i merë me shumicë, i merë edhe duke ju qepur ligje speciale për të me kritere preferenciale. Është shëmbulli mëj matë i vjedhjes me oligarkët, është pikërish favorizimi që ka bërë bashkia Erjon Veliaj që prej vitit 2015 kompanisë fusha SHPK e cira rezulton të jetë përfitusja më e madhe e tenderave publik nga kjo bashki. Gjatë periudës 2015-2019, kjo kompani ka përfituar 29 tendera me një vlerë prej 40 milion euro, nga të cilat 34 janë pagarë, dhe në 27 prej këtyre tenderave janë marë me fondin limit që është vënë në dispozicion. Nga këto para pikërisht, burojnë shpenzimet e luksit që fusha SHPK ofron për Maznikun e bashkis. Prokuroria e Tiranës ende nuk ka nisur hetimet për Maznikun, i cili duke pranuar dhuratën e oligarku që fiton tenderat nga bashkia Tiranë, ka shkelur njëkohësisht disa ligje. Prokuroria duhet hetoj për lidhjen midis pagesave private për Maznikun dhe ndikimin e ti në marjen e këtyre tenderave. Një subjekt në tender që pagua në zyrtarën e institucionit ku ai futet si konkurus, klasifikohet si korupcion, ushtrim ndikimi, konflikt interesi. Gjithashtu në zbatim të ligjit 93-67, datë 7-4-2005, për parandalimin e konfliktit interesave për ushtrimin e funksionarëve dhe funksioneve publike, është endaluar rrëpsisht që një zyrtar të kërkoj ose të marë në mënyrë të drejt për drejt atë të rëthort dhurata, favore, premtime ose trajtime preferenciale të cilat i jepen për shkak të pozicionit ti nga një individ, person fizik ose juridik privat. Arbjan Mazniku ka shkelur gjithashtu detyrimin ligjor për deklarimin e kësaj dhurate pran ILDKP-is në formularin periodik vjetor të interesave privat, si që është e përcaktuar në faqen 8 të këti formulari. Veliaj hesht, sepse kjo është në fakt modeli i qeverisjes ti, vidh me oligarkët, pasurohu me ta, dhe shpenzo në luks parat e taksa paguzve. Është koha që ky model dhe këto skandalet pa dëgjuara në vendet të Bashkimit Evropian të marrin fund. Për këtë ka vetëm një rrugë, të largojnë bandën e Edi Ramës me Veliaj dhe me maznikët e ti, që pushtetin e kanë shëndruar një sistem grabitjeje dhe vjedhje. Shumë faleminderit.